zvaritet ka shumë pa fundësisht gjyqi Ervin Salianit? Po, këpja ndër në rësujet, dherë të dhe një nuk është, nuk ka qenë truve gjyqësore. Pra, një se nga mërë e që mazharanë se gjithë për një përpi që të të godas me këtë, me këtë nuk ideve. Nuk kam qenë, jo, ajo, ajo mua më bëndere dhe do vazhdoj edhe me element të tjerë gjatë gjithë, gjithë kohës, nuk është se më, më, më trem në një, e ritheksoj prapë, me qenë se Rafjala, që unë kam bërë një shërbim të matë publikë. Pra, është lerguar një minister me lidhje kriminale, si ka qenë Fatmir Gjafaj ditën që unë kam bërë denoncimin publik për uh, atë që jashtë të quaj dorin i reformës në drejtësi dhe ministri brëndshëm, të nesërmen, një person që ishte dënuar dhe kishte një dënim me 7 vite e 2 muaj burg, dhe jeton dhe i lirë në Shqipëri prej 8 vitesh, apo më shumë se 8 vitesh, shkoj për të kryer dënimin. Nga anë atjetër të gjithë elementot dhe tjerë, janë element që provojnë vërtetsin e, e akuzës publike që kemë bërën, se unë nuk jam etusë nëse do të kisha, apo nëse do të isha unë në tu për prokuror, do të etoj atë, nuk do të lejoja që të lërgoj, për të para, ka pas tabulat dhe telefonike me të vlaj, në jeshtë të fruar, letësi në, në uh, ushtrimin aktivitetit vetë kriminal, a ka pasur pasuri, pse etojën edhe i bëhet e tim pasuror kuj në këtë vënd, përveç Fatmir Gjafës, ma e thot do të njëri këtë, pse nuk ka e tim pasuror për të, kur është objekti ligjit anti-mafia. pse nuk etojët, por lejojët a i të largohet pse besoj një person, apo duhet besojnë institucionet edhe publiku, një person që ishte, edhe tani pranoj edhe burgun, ky që ky lumi që zgjodhen për dëshmitar të rre, me pranoj burgun u troq nga nga çështja, pse duhet besuar ai dhe nuk duhet besuar akt ekspertiza britanike që provon që zëri që është në publikimin që un ka marrë nga gazetari, është zë i ngjashëm me zërin e këtij personit Xhafaj. Pra në të gjithë element më bëjnë të, të, të kemë, që të kem një vlerësim të madhë që qeveria ka jo vëdëm këta, po edhe një 600 procedime dhe qështje që tjera në, në këto nëndë vite që kam, po them, jetë publike në Partinë demokratike, që është përqëndruar të kunë. Kjo më bëndë që të jem akoma, në, në jo, jo i qetë, po të jem po themi, të ndihemi vleshtuar që qeveria më shikon shqecim. Do të vazhdoj akoma më shumë.